është kjo trashëgimi e juaja, e cila u ftoni ju sot, me guxim dhe kurajo, të ngrihni lartësinë e idealeve tuaja fisnike, të ngrihni lartësinë e idealeve fisnike të bashkëposhtarëve tuaj 30 vjet më parë. Kështu që sot, fjala dhe kryefjala e ditës dhe e kohës është një dhe vetëm një. Revolucion, revolucion dhe vetëm revolucion. Shqipëria nuk shpëtohet me lutje. Shqipëria nuk shpëtohet me deklarata. Shqipëria shpëtohet me revolucion. Shpëtojnë guximtarë, e shpëtojnë ata që e duan, e shpëtojnë ata që i dalin Zot, e shpëtojnë ata si ju.